Qyteti i Los Angelesit është përfshirë nga protestat të dhënshme, ato kanë shpërthyer pas një serie bastisjesh në lagjet kryesisht me shumicë të popullatës latinoamerikane. Këto operacione janë pjesë e një strategjie të re të administratës së Donald Trump për të intensifikuar ndjekjen e emigrantëve të palegjshëm, duke përfshirë arrestimin e grupeve të mëdha kryesisht në parkingjet e qendrave tregtare. Protestat filluan të premten dhe u intensifikuan gjatë fundjavës, me demonstrues që blokuan autostradën 101, vunë flak automjeteve dhe sulmuan patrullat e policisë. Në disa raste, forcat e rendit përdorën plumbagombe dhe gazlotësjelës për të shpërndar turmat, ndërsa protestuesit kundërpërgjigjeshin me gur dhe objekte tjera. Rreth 56 persona u arrestuan gjatë fundjavës dhe shumë raporte flasin edhe për plaçkitje dhe dëme në pronë. Në përpjekje për të kontrolluar situatën, presidenti Donald Trump ka dislokuar 2000 trupa të gardës kombëtare dhe ka paralajmëruar se do të përdor forcë shtesë nëse dhuna vazhdon. Aktualisht situata mbetet e tensionuar me protestues të cilët vazhdojnë të mblidhen në qendër të qytetit dhe me autoritetet të cilët mundohen të vendosin rendin.